Mix and Shake on Air. Jemi kthyer në studio dhe një nga sfidat e këtyre ditëve në fakt ka qenë edhe fakti që ne nuk po arrim dot të në një farë mënyrë të ushtrohemi fizikisht dhe të bëjmë palestër sepse nuk mund të frekuentojmë një hapësirë të caktuar, por as nuk po kërcejmë, por kjo s'ndalon që ne ta bëjmë këtë gjë në shtëpinë tonë. Ndaj dhe në këto momente kemi në një lidhje direkte Nikon, e përshëndesim. Niko, përshëndetje. Është kënaqësi që të kemi në studio, jo fizikisht, por përmes kësaj lidhjeje dhe realisht kemi shumë pyetje për ty Niko, sepse le të themi që kemi hequr dorë nga çdo ushtrim që bënim përpara dhe kilogramët janë rrugës. I ta besoj shumë të pjesën, sepse dhe unë kam filluar të poshtoj pak, sa do pak do të bëj goxha ushtrime, por që në moment që je gjithë ditën në shtëpi, e ke mendjen tek frigoriferi. E vërtet kjo, e vërtet. Po së pari duam të të pyesim se si kanë qenë këto ditët për ty, duke qenë se ke qëndruar në shtëpi jam e sigurt, përveç se ke kërcyer nga ana emocionale, a ke qenë do pak i shqetësuar, kanë qenë ditë qeta, domethënë si ke menaxhuar kohën? Në ditët e para ishin pak problem të them drejtën, sepse unë palestrën e mbylla të martën e kaluar i bie. Jam bërë dita e 16 sot që jam i mbyllur. 2 ditë e para ishin pak problem sepse nuk jam njeri që rri në shtëpi. E nis ditën në orën 8 mëngjesit tek palestra dhe vi në orën 10 darkës, 11 darkës. Kështu të gjithë kohën time e kaloj nëpër takime dhe palestër gjatë gjithë kohës. Dhe 2 ditë e para ishin pak problem, por që mendova të krijoja këtë programin live dhe ndërkohë të nxirja programe për njerëzit, sepse dija që do ishte e nevojshme për këto. Dhe të them drejtën, ka rezultuar goxha e suksesshme dhe si për veten time një herë që jam realisht i qetë dhe më duket sikur jam në punë, po vazhdoj punën rregullisht çdo ditë. Dhe ana e njerëzve, domethënë feedbacku i njerëzve është realisht shumë pozitiv dhe më bëjnë që të punoj çdo ditë. Domethënë është një emocion që më japin një pozitivitet dhe një frymëzim që më bën të punoj çdo sekond. Unë fakt pikërisht për këtë do doja ta pyesja Nikon se si lindi kjo ideja që të vazhdosh dhe të mbash ndjekësit e tu me kërcime live, që mos gaboj je përpjekur ti bësh çdo ditë rreth orës 6 pasdite apo jo? Sot është dita e 15 që unë po e bëj, live në orën 6. Përveç live-it unë kam bërë dhe video në YouTube fitness dhe tutoriale kërcimi, që njerëzit mund të futen dhe të mësojnë hapat e zumbës dhe mund të ushtrohen me pjesën e fitnessit, se dikush për shembull mund mos ta ketë mbar të bëjë stërvitje në orën 6 sepse është gjithë familja në shtëpi, mund të merret me një punë, do gatuaj, do bëhet ndoshta një pjesë preferojnë para ditën për të bërë ushtrimet. Unë kam bërë këto ushtrimet e fitnessit, harxhon për 20 minutë diku tek 500 kalori, ke pjesën e muskulëve të barkut, domethënë po mundojmë të bëj programe full body dhe njerëzit të mundohen të mbajnë trupin sa më në formë. Konkretisht për ato që nuk i kanë ndjekur live, flasim për ndjekësit në këto momente që duan të dinë, përveç se të ndjekin live, duan të dinë dhe se çfarë mund të bëjnë në shtëpi për të qëndruar në formë. Është kërcimi një formë për ta mbajtur trupin në formë në këto ditë dhe a është një mënyrë e dur praktika në shtëpi, domethënë sa na i lehtëson gjërat fakti që ne do ta ushtrojmë në sallon këtë kërcim, do duhet lëvizim gjithë orën ditë e kështu me radhë. Atëherë, pjesa e kërcimit, unë bëj zumba dhe fitness. Zumba është kërcim aerobik, por është më ritmik, është me këngët e momentit që çdo kush i dëgjon fillon dhe do lëvizi se s'bën. Kështu që automatikisht në moment që ti kërcen me një këngë që e ke qef, do kërcesh siç duhet dhe do djersisësh dhe do lëvizësh dhe çdo pjesë e trupit fillon të lëviz, bëhet aktive. Pjesën e dytë unë e kombinoj edhe me pjesën e ushtrimeve të fitnessit. Zakonisht i bëj programe salsa, fitness, domethënë ti kërcen salsa dhe ndërkohë punon për pjesën e trupit.
Domthon është argëtues, mos bëhet pak e mërzitshme pjesa e fitnesit. Harxhon realisht shumë kalori. Unë djepilës po më pyes në disa njerëz tek live se sa kalori mund të harxojmë neve në 1 orë që ne bëjmë stërvitje. 1 orë në qoftë se bëhet nga fillimi deri në fund me ritmin normal dhe ti bësh të gjitha lëvizjet siç duhet, mund të shkojë deri në 1000 kalori. Okej. Është goxha. Një njeri mund konsumoj, është mos e normale që do konsumojnë sepse janë gjatë gjithë kohës në shtëpi. Dhe në qoftë se çdo person bën aktivitet fizik, sado paktën 1 gjysmë në ditë, jo më tepër, nuk do ketë shumë probleme me pjesën e marrjes të peshës ose do jetë, ma besoni që do jetë shumë okay me veten kur do të pasi të përfundojë gjithë kjo. Unë doja të dija personalisht, po edhe për Alma më besoj, a mund na japësh ndonjë sugjerim për sa i përket regjimit ushqimor, diçka që ndoshta mund ta kombinoj me këto ushtrimet apo me zumbën? Atëherë, regjimi ushqimor është është gjëja primare, as që bëhet fjalë. Por kam përshtypjen thjesht do bëjnë kombinimet e proteinave dhe karbohidrateve që ne do konsumojmë. Në këto ditë sot e mira është mos konsumimi me bollok. Domethënë të konsumojmë pak dhe saktë. Është e vështirë, kam përshtypjen se është shumë e vështirë këtë periudhë sepse njerëzit janë të mbyllur gjatë gjithë kohës. Unë për shembull jam vetë që mundohem të kujdesem për trupin, me ushqimin dhe me çdo gjë. Dhe mund t'ja u them që kam konsumuar shumë ëmbëlsira këtë ditë. E tmerrshme. Nuk je vetëm. Mirë, nga ty nuk e presim, por le të themi që kjo situata na fal çdo gjë. Kjo situata na fal, por në qoftë se I kombinojmë gjithmonë me aktivitet fizik, ma besoni që nuk do ketë as edhe një lloj problemi. E qartë. Dhe diçka që dua t'ja them çdo kujt. Patjetër. Në qoftë se të gjithë ushtrohen me peshën e trupit, kjo është periudha më e mirë që mund stërviten me peshën e trupit. Në qoftë se bien nga pesha, kilet që u humbasin nuk I marrin kurrë. Okej. Kjo është në moment që ju punoni me peshën e trupit gjatë gjithë kohës, trupi bie gradualisht dhe në moment që neve tonifikohemi dhe muskuli forcohet, nuk forcohet një stimul që të fryhet muskuli. Muskuli përmerr atë bukurinë fine, bëhet shumë fine muskuli dhe automatikisht është vështirë që të ndryshojë me të marrë pra peshën. Marrin peshën që kishim më përpara. Është shumë e vështirë. Mirë, kjo është këshilla më e mirë që mund t'u japim atyre që po kërkojnë të bien në peshë, të gjithë do donim që t'u humbisnim disa kilogram këtë ditë, sidomos jemi shumë pranverës dhe edhe pse është situatë kaq e keqe, në fakt ne jemi duke menduar për ato ditët e verës. Jam I sigurt se Niko që pas kësaj shumë njerëz do drejtohen dhe do të thonë që kemi nevojë për ty. Por ki durim, kjo është e sigurt. Tani dhe një pyetje të fundit, në këto ditë vet izolimi, atë të ka shkuar ndonjëherë në mendje që mund të dilje, të hapje palestrën, të vijoje punën normalisht, apo ke qëndruar besnik rregullores dhe ke qëndruar në shtëpi? Atëherë, lajmi për mbylljen e palestrave është bërë ditën e martë në drek, rreth orës 12:00 mos gabohem. Dhe automatikisht kam lajmëruar të gjithë klientët që palestra do të mbyllur. Në radhë të parë është gjëja kryesore, sepse neve deri diku jemi njerëz që na ndjekin shumë persona dhe duhet jemi një shembull shumë I mirë. Unë për veten time kam zbatuar, I thash është dita e 16, maksimumi që mund të kem lëvizur përballë derës është marketi dhe mund të kem shkuar me maskë, me doreza, domethënë jam munduar të qëndroj gjatë gjithë kohës shtëpi duke u marrë me aktivitet fizik, duke bërë video, duke bërë koreografi të reja, që të mundohem të postoj sa më shumë që njerëzit paktën sikur 20 minutë në ditë të futen dhe të shohin një program dhe të marrin sadopak atë energjinë pozitive. Unë në çdo fund ore që bëj live, unë I bëj njerëzve pak stretching dhe mundohem ti
t'i jap pak pozitivitet, sepse kjo situatë është vërtet një situatë jo e mirë dhe na ka rënduar të gjithë nga pjesa psikologjike, sepse nuk kemi mësuar që neve të rrim në shtëpi gjithkohës. E vërtet kjo. I bëj stretching dhe i sugjeroj të gjithëve që atë pjesën e stretching janë vetëm 5 minuta. Të shkojnë diku larg, diku që realisht e kanë ëndër të jenë. Unë për veten time e praktikoj shumë. Në moment që jam në palestër, kam të bëj me njerëz gjithkohës dhe lodhem, domethënë më shkarkohet energjia pozitive dhe më duhet ta rimarr atë energji sepse neve merremi me njerëz. Në moment që njerëzit vinë tek unë do t'i jap gjatë gjithë kohës buzëqeshje dhe t'i heq energjinë negative që ato kanë marrë gjatë ditës. Dhe këtë gjë unë mundohem dhe ja transmetoj të gjithëve. Të shkojnë sa më larg, të mbyllin syt, të lejnë të gjithë energjitë negative atje dhe të kthehen me një buzëqeshje. Kjo është ajo që unë i them. Tek palestra ime ka shumë raste që unë filloj dhe qesh. Jam duke bërë mësim ndërkohë. Jam duke bërë mësim dhënie, jam duke folur, por ka një moment që unë filloj dhe qesh me veten time dhe njerëzit më shikojnë. Unë e çoj veten time në Kuba ndërkohë që jam duke bërë mësim. Mendoj sikur jam duke kërcyer, jam duke bërë plazh për një periudhë 1 minutë maksimumi, ose 20 sekonda, 30 sekonda, është diçka shumë e shpejtë. Shkarkoj energji dhe marr energjinë pozitive. Dhe kthehem duke ardhur me një buzëqeshje akoma dhe më të madhe, sepse kjo është gjëja që sot neve duhet të bëjmë, duhet të falim buzëqeshje. Duhet të heqim energjitë negative dhe të marrim ato pozitive, dhe të jemi duke buzëqeshur. Shumë do me thënës mesazhi, unë jam e sigurt që me metodën tënde këto ditë në shtëpinë tënde nuk janë aq të vështira, se e dërgoke veten në Kuba çdo ditë, ose ndoshta nga dita në ditë ndron dhe destinacion, po bën shumë mirë dhe uroj që edhe ne t'ja dalim të meditojmë sadopak, ti marrni parasysh që aplikojmë meditimin. Faleminderit shumë Niko, realisht kënaqësi për gjithë këshillat që na the. Ne do të dëgjohemi patjetër edhe herë të tjera. Urojmë që kjo situatë mbaroj shpejt edhe ne të flasim ndoshta për projektet në vijim. Të përshëndes. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Mirë, sekreti i këtyre ditëve është buzëqeshja. Unë nuk dua të shtoj asnjë gjë kësaj fjalie, por ju ftoj të dëgjojmë hitin e radhës dhe kthehemi vetëm pas pak.